Kolegji posaq me apelimit saktoj masën disiplinore të shkarkimit nga detyra për gjyshtarin Luan Daci, për shkak se zyrtari u cilë sua fajtor për akuzën e falsifikimit të dokumentave dhe dënua me 12 muaj shërbim prove. Komisioni disiplinori kryesuar nga Natasha Mulej dhe Antare Albana Shtylla e Ina Rama u shprej se natyra dhe rethanat e kryer së shkeljes disiplinore për shkak të dënimit për kryer e një krimi e bëjnë gjyshtarin të papështachëm për vijimin e funksionit të ti kushtetues. Pas i ujon me vendimin e shkarkimit, ish gjyqtar i shkallës së dytë të Vetingut akuzoi kolegët për shkelje të kushtetutës dhe deklaroi se do t'i drejtohet Gjykatës së Strasburgut. Sot kolegji posaçëm i apelimit me porosi, me porosie theksoi, ka shkelur kushtet dy kushtetuta. Kjo është shumë e rëndë, është shumë e rëndë. Dita shkelni një dhomë gjykimi e cila është në niveli të lartë. Dhe pse shkelën, si e shkelën? ne të dojemi. E drejta gjithë një vonon, po saron, as një herë. A do t'i drejtoni së rastë? As një, pa tjetër, pa tjetër. Pas denoncimit të një ishë prokurorit larguar nga detyra, Spak zbuloj se Luandaci i gjatë kohës që kandidonte për një pozicion në institucionet e reja të drejtësijis, kishte pareqitur pran avokatit të popullit, një dokument me të dhenat të reme. Dasi deklaron të përmes këti dokumenti se në vitin 1997 ishte larguar me dorheqen nga detyra e gjyqtarit të tiranës nërsa e tim zbuluan se ishte shkarkuar nga institucionit e kohës për shkeljet e rëndat të ligjit dhe paftësi si në detyr. Spak në ndërko ka në nëhetim edhe një tjetër antar të kolegjit të posaqëm të apelimit, gjyshtari Nardian Hajdari, për të cilin ende nuk ka dal me një vendim.